tjetër. Për fëmijët e mi nuk kam frikë, se kam ditur t'i kontrolloj shumë mirë në këtë aspekt. Dhe detyra parësore është e prindërve, familjeve. Kësa e shëfton prindi ka tendensën që ja, e shë fëmija im, exakt, o bo fëmija im. Edhe fillon, sikur i shtrëngon më te për masa. Edhe kjo është mëse njërzore. Por unë nuk e qaj shumë kokën në kuptimin e mirë fjere, sepse fëmijët e mi nuk i kam dhënë liri të plot ende përsa ko janë shumë të rinjë me rrjetet sociale. I vogli nuk ka fare, që është 15 vjeç, ka hyrë për 15 vjeç, ka hyrë për 15 vjeç, nuk ka fare rrjetet sociale, e përdor internetin kur i duhet për projektet e shkollës, te zyra e mamit, i madhi që është 17 vjeç, dhe ai është, ka vetëm atë Instagram në famshëm, po dhe ati ti kontrollohet shumë mirë. Pse? Sepse është detyra parësore, gjithë kanë detyrim të ruajnë, sidomos moshat e reja. Shtetet, shkollat, sistemi shkollor, po prindrit mi të gjitha. Sepse nga një herë, nga dëshira e madhe për t'i dhënë liri fëmijës, gjithë është shumë e mirë në vetë vete. Mi po harrojmë që është një oqean, është një universi pa fund interneti. Dhe si që ka gjërat e ti shumë të mira, ka dhe shumë rëzikje. Sidomos për moshat e reja që ende nuk janë koshente për... Në një ndarje të parë, duke si ai babai konservator... Jo, i kujdesshëm. Që fëmija thot sa i keq bëhesh, të gjithë shokët, shoqet, kanë Instagram, kanë këtë, kanë atë. Jo, sepse unë nuk i ju imponohem, ja u shpjegoj. Do me thënë, përpiqem të jenë... Sa mund të pranoj fëmija në këtë mosh? Se po flasë unë po edhe i me shoqe, dhe është... Përpiqemi do me thënë që ti bëjmë koshient për faktin që sa janë ende të rinjë, duhet jenë shumë kujdeshëm. Se nuk janë një mosh të pjekur kur janë më koshient për rëzikjet, edhe rëzikjet që jep... Kë universi pa fundi që ajtur internet, që ka gjërat e mira, por ka dhe rezgjit e vetë.